Mirë se erdhët në kanalin tim në Guzhinë me Zonjën Valbuna. Siç kemi komunikuar edhe në YouTube tek kanali im për reçelin e qeshisë dhe të lule shtrydhës, ne së bashku kemi zgjedhur reçelin e qeshisë. Përpërset për të përgatitur reçelin e qeshisë janë në varësi të sasisë. Pra sa qeshi kemi, do t'i përshtatem edhe reçelit. Puna e parë, heqim gishtin, tani heqim bërthamen. Bërthamen do ta heqim me një shkop, siç më shikoni mua, shkop që përdoret për pikën e mishit. Mund ta përdorim edhe me thik. Pra, kur sasia e reçelit është e vogël, mund ta përdorim në këtë mënyrë që edhe kokra e qeshisë të ruhet siç është, edhe nuk ka shumë mundim, pra, se s'është shumë e vështirë. Thjesht në pjesën e trashtë të shkopit e shtyjmë kokrën, bërthamen dhe nxjerrim. Pra, tham kur është sasia e vogël, kur do me bë për shembull 1 kg reçel, kurse unë për këtë gjithë sasinë që kam zgjedhur, unë e bëj në këtë mënyrë. Unë e heq bishtin dhe ja nxjerr kokrën në këtë mënyrë, sepse nuk prishet as forma, edhe bëhet shumë shpejt, siç do të më shikoni mua. Që shikoni pra, qeshive ja vjen hek të gjitha dhe bërthamat, siç e shikoni kështu. Kemi thënë për 8 kg qeshi duhen 4 kg sheqer. Tani i peshum për qef dhe janë dalë afërsisht 6 kg pa bërtham. Pra është perfekt sheqeri, 4 kg sheqer janë okay. 2 kg të sheqerit do t'ja hedhim tani dhe do t'i futim frigorifer deri nesër mëngjes. Pa për 7 orë i takon. Në mëngjes do ta shikojmë procedurën tjetër. Tani hedhim sheqerin, pra 2 kg të sheqerit. Në këtë mënyrë siç e hedhim ne, kështu do ta hedhni edhe ju. Pra kështu do t'i lëm deri nesër në mëngjes. Tani po vazhdojmë procedurën e reçelit aty ku lam rënë. Pra i futëm në frigorifer deri sot në mëngjes. Unë i përzjeva pak në mënyrë që ta përfitojmë lëngun, sepse nuk do t'i hedhim ujë fare këtij reçeli. Do ta bëjmë vetëm me lëngun e vet. Do ta kollojmë lëngun që kanë lëshuar. Kemi zgjedhur këtë të nxehtë të madhe, sepse unë apostafat e kam blerë që ta kam për reçelina. Këtë gjë pe bën në mënyrë që ta eliminojmë sasinë e ujit, sepse këto janë gjithë ujve, edhe zihen më shpejt nëse nuk i shtojmë ujë. Zihen me lëngun e vet. Tani hedhim 2 kg të sheqerit, pra 2 kg kena hedhur pranë qeshjave, tani hedhim 2 kg të sheqerit tjetër. Dhe vendosim në zjarr. Në momentin që shkrihet sheqeri me lëngun e qeshisë dhe fillon të valojë, në atë moment do t'i hedhim qeshijat në lëngun këtu. Pra ta vendosim në zjarr. Siç e shikoni, pra sheqeri është shkri së bashku me lëngun e qeshisë, tani do t'i hedhim qeshit.
Në qoftë se du me bërë qelë në sasi të vogël, jo në sasi të madhe, si që kemi bërë ne, nuk ka nevoj që ti futim në frigorifer së t'i lamë, do t'i zim direkt dhe do t'i bëjmë në masën 1:1. Pra 1 kg qeshi dhe 1 kg sheqer. Në shumë pak ujë. Vetëm ujë sa të shkrit sheqer që mos të ngjitet për të nxjerrën që do të përgatitim. Dhe do t'i lëmë të zim në kohë më të shkurt, jo si që zihet reçeli jonë, sepse ne kemi sasi të madhe. Tani reçeli qeshis, avash po zihen, pra, shikoni. Do ta lëm në zjarr të shpejt tani, në momentin e parë, disa të fillojnë me valu shumë, që ta nxjerrin këtë shkumën, e shikoni shkumën, dhe këtë shkumën që shikoni, që pe nxjerr reçeli këni, ne do t'ja heqim. Pra se kënë shtartir, nuk do t'ja lëm. Por avash do ta shikoni. Ne fillim në zjarr të shpejt. Kur të fillojnë me vlu e mrapa, do t'ja ulim zjarrin në maksimum, që mos na ngjesin të nxjerrët poshtë. Që shikoni, është duke u dhirë shumë mirë. Tani do t'ja ulim zjarrin, pra. Pra të dashur miqtë e mi, si që shikoni, edhe reçelit tonë po i vjen fundi, pra. Është drejt mbarimit të zirjes. Pra ka 2 orë që po zi në këtë zjarr që shikoni ju, pra jo në zjarr të shpejt, në zjarr të avashtë. Sidomos kur fillon të trashet langu, temperaturën do t'ja ulim në minimum. Në qoftë se reçelin e doni për të lyer bukën, do ta shtypni, pra. Nuk do t'a leni kështu se që kemi lënë ne, sepse ne kena lënë më shumë reçel për qerasje. Pra shikoni se dallot komplet koka e qeshis. Ne na pëlqen kështu, se edhe me këtë lloj reçeli mund ta lyeni bukën. Ju duket lëngu i holl, por nuk është i holl sepse ku të ftohet do trashet pra. Tani e stakojmë stufën. Dhe kështu të ngrohta siç janë, me kujdes, do t'i mushim vazat që i kemi bërë gati. Pra janë të lara mirë dhe të thara, nuk do t'jenë të lagura fare, do t'kenë ujë fare. Dhe reçelin do t'a hedhim të ngrohtë. Si që kemi edhe fikur nga zjarri, por do t'kemi kujdes, që mos të digjemi, pra, do të punojmë me kujdes. Pra në këtë mas do t'i mbushim, nuk do t'i mbushim aty për se që më shikoni mua. Do t'ja hedhim sipër edhe pak lang. Se tham, në momentin që ftohet, do të bëhet me i trash. Do t'a vendosim kapakun dhe me një përshirë do t'a marrim vazën dhe do t'a shtrëngojmë deri në maksimum, pra që mos ngelen as i fije ajri. Dhe kjo vetë do të bëmbehet me nxehtësinë e reçelit. Pra, reçelin e futëm në përvazot e qelqit që i kishim bërë gati. Si që shikoni, sa mirë është zirë reçeli, pra, nuk është ngjitur fare. Vetëm zirja e reçelit me kujdes e bën reçelin e shishëm dhe nikosisht nuk ka nevojë të hidhet asnjë lloj ilaçi, pra. Nuk i kemi hidhur asnjë lloj ilaçi, vetëm zirja e mirë e ruan reçelin pa prish. Të dashur miqtë e mi, reçeli i qeshis përfundoi. Ju falenderoj të gjithëve dhe sidomos ata që kanë kërkuar këtë recetë, i përshëndes në mënyrë të veçantë. Mirupafshim. Shihemi në videon e radhës.